demokrat dhe mbështetës të Partisë Demokratike. Më e keqja ndodhi. Një kundërshtar diabolik u rikonfirmua në qeveri. Ne demokratët e shohim vetëm përsëri në opozitë. Hymë në to zgjedhje me shpresë, por bashkë me shpresën, nxirrte të kokë edhe dyshimin se nuk është bërë sa duhet. Cili demokrat nuk u shqetësua deri në lodhje nga vonesat e leadershipit, nga mungesa ekipeve politike në terren? Cili demokrat nuk u lodh deri në raskapitje nga paqartësia e leadershipit, nga mungesa informacionit për çdo vendim të rëndësishëm? Cili demokrat nuk u raskapit deri në stërmundim pse nuk u mobilizuan të gjitha energjitë, të gjithë faktorët dhe gjithë individët që mund të sillnin ndryshimin? Të gjitha dyshimet tona, që i ngritëm me ndershmëri mes nesh, nga antarimi i thjeshtë të drejtuesit të degëve deri në qendër, janë sot pasqyra ku shohim fytyrën e humbjes. Të gjitha më dyshet dhe shqetësimet që i ngritëm liderit me lojalitet, që të na dëgjojë zëri, ranë në një vesh shurë. Ato janë sot, kjo e sotme, pa të ardhme të qartë nesër. Kundërshtari është ai që është një dhe i pandryshuar, por nuk është koha për të fshehur pas diabolizmave dhe i leve arrogancës tij. Ai ashtu është dhe ashtu do të jetë përsëri. Edhe në përballjen e radhës, edhe në zgjedhjet e tjera, ndryshimin e kundërshtarit e bëjmë duke ndryshuar spari vet, duke bërë pyetjen: a duhet të ndryshojmë diçka apo të vazhdojmë kështu se jemi mirë? Është koha të jemi të vërtetë me veten si demokrat. Të ofrojmë një qasje të re, një projekt të ri politik për Partinë Demokratike, një opozitë të re, për të gjithë, me të gjithë, gjithkund dhe gjithherë.